spreek naar zien je zal die om niet zijn jou als je meer voor ons die dan was voor meer dan meeste nu met meer en dat raad voor iedereen die voor pas is die compagnie is meer ka naar zon met niet meer de comfort die ook soms vers kunnen moet zien met de jullie met meer a voor de economie is dat voor compagnie voor naar zo met die verband die zo dat raad met die met de comfort dhe është jashtë zakonisht ndërë dhe knatësi që kësaj herë keni një shmim të tilë, i cili dëshmon edhe njëherë që avarësisht sfidave të shumëta dhe edhe atëherë kur misioni të duket i pamundur për shkak të sfidave dhe problemeve të mëdha, realisht një përkushtim shumë i madh, përkushtim familjar, i cili ka ndodhur përmes kompanisë Meka, ku më shumë se 2 dekada është punu, qoftë në cilësi, qoftë në sasi, qoftë në menaxher, ka dhënë rezultate, dhe kjo është litura juse. A është koha me reflektu institucionet për balë nevojave dhe kërkesave të biznesit dhe ekonomisë e vendit pa dyshim, ma të jemi shumë vonë. Nuk është të nevojshme që të presim, të hartojmë strategji, të nënshkrujmë marveshje dhe të jabim premtime veç atëherë kër politika ka nevojë për biznesin dhe ekonominë, qoftë për mes kërkesës së përkrarjes, për vota, për pushtet, qoftë për mes kërkesave të tjera, ku asë njerë nuk ka mundu kontributit, po është tepër e nevojshme, kur jemi në institucione, kur jemi në qeveri, që ato marveshje të zbatojnë. Dhe është tepër e nevojshme që nga simbolikat dhe fjallë të tjera të dohet në veprime konkrete. Ato 120.000 vende punës, të frektuara dhe të dhe nuk mund të realizohen sigurisht për mes sektorit qeveresës, për duhet të realizohen për mes sektorit privat. Dhe që të realizohet kjo, është shumë e nevojshme që të fillohen veprime konkrete, qoftë në reformat e tëlla sa i përket politikave fiskale, qoftë në luftën kundër informalitetit dhe korrupsionit, qoftë në përkrahjet e investitorëve dhe investimeve që vinë, edhe të njerëzit tonë, shoqëtrin, cili ka investu prej Kroacis, po me qëta një mjetë të fituara me mund nga qytetarët e vendit tonë, qoftë të prodhimit vendor, që sigurisht në zimë vendet e reja tune, po është tepër e nevojshme me vepru, dhe me ndoj që një aleant e përbashkë e të gjithë aktarëve kysh, të cilët kanë fuqin për të cilë një ndryshim të mirë fëll për qytetarën, duhet të ndodhë sa më shpejt. Jemi në dekadën e dytë të pas luftës dhe është koha që të shfillohemi, sepse kemi masën kritike, kemi njerëzit, kemi vullnetin, kemi mundësit dhe resursët natyrore, por kemi mungesë të politikave të mirë fillta, të cilat koqa shumë e kanë degradu vendin tonë, dhe mendojnë që të bashkë të rikojnë ma shumë. Falemderit shumë edhe njëherë, urime, urime gjithve. Falemderit.